Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, nisim edicionin e orës 19 pas pak në lajme do të ndiqni. 3 vajza të mitura në Kamës vazhdojnë të mbahen të mbyllura në shtëpi nga prindrit që i kanë ndaluar të shkojnë në shkollë duke i detyruar të studiojnë vetëm Kur'anin. Klan Plus sjell dëshmi tronditëse të prindërve që mendojnë se vajzat nuk duhet të shkollohen. Pas arrestimit të shefit të komisariatit në Fusharës për abuzim seksual me një vajzë brenda në rajonin e policisë, ministri i Brendshëm ka dënuar aktin e policit dhe bëri apel për vajzat që bien pre abuzimeve të tilla të denoncojnë menjëherë abuzuesit pavarësisht posteve që mbajnë. Ndërsa ka marrë miratimin në opozitës PD dhe LSI, marrëveshja politike për reformën zgjedhore kundërshtohet nga opozita parlamentare. 38 deputet të rinj i janë drejtuar me një letër Këshillit Politik dhe ambasadorit Kim, duke kërkuar ndryshimin e sistemit zgjedhor dhe votën e emigrantëve. Qeveria e Kosovës ka vendosur që të heqë masat e reciprocitetit ndaj Serbisë. Kryeministri Abdullah Hoti e ka quajtur të rëndësishëm heqjen e këtyre taksave dhe theksoi se tani pret reflektime nga Serbia për të ndërprerë veprimet që pengojnë njohjen e shtetit të Kosovës. Mbi 550 familje në fshatrat e Korçës që u dëmtuan nga tërmeti i Qershorit të vitit kaluar janë ende në pritje të marrjes së kompensimit apo rindërtimit të shtëpive. Banorët tregojnë se kanë plotësuar dokumentet dhe prej muajsh kanë vazhduar ecejaket në zyrat e pushtetit vendor. Ka një vend në botë ku ajri është kimikisht i pastër pas një lloj ndotjeje që është prodhuar nga aktiviteti njerëzor. Bëhet fjalë për një zonë në mesin e Oqeanit Atlantik ku nuk ka mundur të arrijë asnjë element ndotës industrial. Zona me ndotje zero është zbuluar gjatë një ekspedite kërkimore. Dhe ju njohim tani më gjerësisht me materialet e përgatitura gjatë ditës së sotme të nderuar në teleshikues. 3 vajza të mitura në Kamës vazhdojnë të mbahen të mbyllura në shtëpi nga prindrit që i kanë ndaluar të shkojnë në shkollë duke i detyruar të studiojnë vetëm Kur'anin. Dëshmit në polici dhe rrëfimet e psikologëve të shkollës zbulojnë dramën e fëmijëve, prindrit e të cilëve mendojnë se vajzave nuk u duhet shkolla për të shërbyer familjes. Një javë më parë, kjo shtëpi u rrethua nga policia dhe Renea për të dërguar në gjyq Roland Kryemadhin, i cili akuzohet për dhunë ndaj të miturve. Nën po të njëjtën akuzë është edhe bashkëshortja e tij Besaria, e cila ishte siguruar nga gjykata me masën e arrestit shtëpiak. Sa të jemi në gjallë do të bëjmë çfarë të duam me fëmijët tanë. Kjo përgjigje e Besaria Kryemadhit vuri në lëvizje institucionet arsimore dhe ato të drejtësisë, por sot edhe pse kanë kaluar më shumë se 2 vite, nuk është arritur asnjë konsensus. 4 fëmijët e kësaj familjeje vazhdojnë të jenë të ngujuar brenda 4 mureve pa marrë as arsimim bazë. Drama që luhet brenda këtyre 4 mureve është shumë herë më e madhe se kaq. 3 vajzat, 14, 13 dhe 9 vjeç, janë mbyllur nga prindrit pasi vetëm kështu mund të bëhen familjare të denja. Vajza e madhe ka mundur të ndjek vetëm 3 klasë shkollë e më pas e ka ndërprer. 2 voglat nuk janë regjistruar kurrë. Përballë një situate të tillë, zyra arsimore e Kamzës, pas një informacioni që ka marrë nga drejtuesit e shkollës 9 vjeçare Hillary Clinton në Kamës, ka nisur hetimet për të kuptuar se përse këta fëmijë nuk po frekuentojnë shkollën. Prindrit dërguan fjalë dhe thanë që ne kemi ikur në emigrim. Në fillim i besuam dhe thamë që vërtet kanë ikur në emigrim. Pastaj morën vesh nëpërmjet informacioneve tona të prindërve të tjerë, por dhe me bashkëpunimin e kryeplakut të zonës, që prindrit nuk ishin ikur në emigracion, në emigrim, por fëmijët nuk donin që t'i sillnin në shkollë. Përpjekjet e drejtorisë arsimore nuk kishin rreshtur për të kërkuar kthimin e fëmijëve në shkollë. Kemi bërë takime të vazhdueshme jo vetëm tek zyra arsimore, por dhe në terren. Kemi shkuar dhe tek shtëpia e vajzave e familjes Kryemadhi për të biseduar dhe për t'i bindur që t'i rikthenin fëmijët në shkollë, por ishte e pamundur. Jo vetëm që nuk arritëm të bisedonin, por nuk na u hap as dera. Ne kemi biseduar mbrapa një perde. Vazhduam punën përsëri duke kontaktuar me njësinë e mbrojtjes së fëmijëve në Bashkinë Kamës. Kemi bërë takime të përbashkëta dhe dolëm në konkluzionin që duhet të tërhiqnim edhe krerët fetar të zonës. E lam që ky problem do diskutohej edhe në mbledhjen e imamëve. Ishte biseduar dhe me tjatin e vajzave
Dhe ai kishte këmbëngulur në të tijën që jo, unë nuk dua t'i çoj vajzat në shkollë, sepse atje do të edukohen keq. Arsyeja e mosdërgimit të vajzave në shkollë ka qenë vërtet shokuese për psikologen Elda Sulçe. Vajzat nuk kanë përse të arsimohen, sepse nuk është detyra e tyre të mësojnë, por të kujdesen për familjen. Dhe për të përmbushur këtë detyrë nuk është i nevojshëm arsimimi laik. Të njëjtin qëndrim ka mbajtur edhe babai Roland Kryemadhi. Nuk e lejoj frekuentimin e shkollës nga vajzat sepse ambientet të tilla ndikojnë negativisht. Fëmijët po i mësojmë në shtëpi sipas librave fetar. Ju kemi mësuar dhe gjërat elementare, veprimet matematikore dhe të shkruarit. Një vajzë nuk ka nevojë për më shumë. Ato duhet të rrinë në shtëpi, të kujdesen për familjen. Çështja i kaloi policisë, e cila gjithashtu dështoi t'i bindte prindrit. Rasti ju kalua prokurorisë dhe më 14 maj 2019 Gjykata e Tiranës vendosi masën e arrestit me burg për babain dhe arrest shtëpie për nonën. Për plot një vit, vendimi për të çuar në burg babain që u ka hequr lirin fëmijëve të tij në emër të fesë nuk u ekzekutua. Kjo ndodhi vetëm një javë më parë, kur u konsumua edhe kjo skenë që i ka shtuar atij edhe akuzën e kundërshtimit të forcave të policisë. Çështja e dy prindërve fanatik tani është në gjykatë, ndërsa fëmijët ende të mbyllur në këtë shtëpi burg, duke patur si mësuese nonën, që mendon se studimi i Kuranit mjafton për ta bërë njeriu të arsimuar e të ditur. Pas arrestimit në mbrëmë të shefit të komisariatit të policisë në Fush Arës për abuzim seksual me një vajzë brenda në rajonin e policisë, ministri i brendshëm ka dënuar aktin e policisë dhe bëri apel për vajzat që bien pre e abuzimeve të tilla të denoncojnë me njëra abuzuesit pavarësisht posteve që ata mund të mbajnë. Ministri Sandroleshaj dënon veprimin e shefit të policisë në Fusharës, i cili akuzohet për përdhunimin e një vajze që shkoi për të bërë denoncim. Një sjellje të ulët, pa dinjitet, kriminale dhe të papranueshme të një punonjësi policie i cili do të duhet që të mbrohet para ligjit. SHQBA njoftoi mbrëm arrestimin e Izmir Durakut dhe përjashtimin e tij nga radhët e efektivëve, pas denoncimit që një 27 vjeçare bëri pas ditën e së premtes për përdhunim. Bëhet fjalë për një ngjarje në vitin 2015, kur vajza që banonte në jetimoren e Shkodrës shkoi në komisariat për të denoncuar një abuzim seksual nga kujdestari i jetimores, por Duraku, i cili në atë kohë ishte oficer në komisariatin e Shkodrës, kishte abuzuar me vajzën në ambientet e rajonit policor. Nisur nga ky rast, por edhe nga përdhunimi i një 15 vjeçareje nga roja i shkollës në Babru, Ministri Lesha njoftoi ashpërsim të ligjit veçanërisht për kujdestarët. Ndoshta ka ardhur koha të mendojmë për të rishikuar në thelb qasjen tonë në drejtim të mbrojtjes së viktimave të mundshme të dhunës seksuale, kryesisht të fëmijëve, të fëmijëve, duke shtuar penalitetet në tërësi, por sidomos duhen shtuar, shumë fishuar, quar në ekstrem penalitetet për kujdestarët, sepse me sa shohim dëmin dhe gjëmën në shpesh raste na ka ardhur prej atyre që janë prej rojeve, prej kujdestarëve, prej atyre që zëvendësojnë prindrit. Dhe kjo është për të ardhur keq. Vajza vendosi ta denoncojë ngjarjen që ndodhi 5 vite më parë, pas publikimit të rastit të abuzimit në Babru. Pas protestës qytetare në Tiranë, edhe në Korçë janë sensibilizuar pas publikimit të rasteve të abuzimeve seksuale. Shumë nxënës dhe të rinj dolën në rrugët e qytetit juglindor kundër përdhunimit, veçanërisht të abuzimit me fëmijët. Ata kërkojnë dënimin maksimal për autorët e abuzimeve, ndërsa bën thirrje që ata që bien prej e dhunës, por edhe familjarë të tyre, të denoncojnë këto veprime. Marshimet e qytetarëve vijnë pas rastit të 15 vjeçares në Babru, e cila u abuzua seksualisht nga një 65 vjeçar, roje i shkollës, si dhe denoncimit që bëri mbrëm një ere në Shkodër për një ngjarje në vitin 2015 kur u përdhunua nga polici në komisariat ku shkoi të denonconte një tjetër akt abuzimi. Kontrole kundër kultivimit të kanabisit në të gjithë teritorin e vendit. Arrestohen 2 persona në Mallakastër për tentativë kultivim lëndë narkotike, ndërsa 2 të tjerë janë shpallur në kërkim në Kukës. Policia njofton se në fshatin Papaj në Tropoj, në një zonë të pyllëzuar, u evidentuan fidan të dyshuar kanabis sativa në tentativë për t'i kultivuar. Në lidhje me këtë rast, u ushtrua kontroll në banesën e 2 personave si autor të dyshuar, ku gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e tyre u gjetën fidan në gota plastike në tentativë për t'i kultivuar.
Në lidhje me këtë rast, janë proceduar në gjendje të lirë kryeplaku i fshatit dhe inspektori i pyjeve, ndërkaq nga kontrollet me dron në Çorush të Mallakastrës u evidentuan 95 bimë narkotike dhe u vunë në pranga 2 kultivuesit. Personat e arrestuar janë vëllai dhe djali i xhaxhait të kryetarit të bashkisë së Mallakastrës, Qerim Ismaili. Për herë të parë, një shqiptar i shëruar më parë nga koronavirusi është prekur sërish. Analizat e 24 orëve të fundit kanë zbuluar pacientin e parë të ri-infektuar, ndërsa 20 shtetas të tjerë janë shtuar listës së të prekurve. Për herë të parë në vendin tonë raportohet një rast të ri-infektimi nga COVID-19. Kemi një personel shëndetësor të ri-infektuar, pas thuajse 3 muajsh, infektuar për herë të dytë si kontakt familjar. Gjendja e tij shëndetësore paraqitet e stabilizuar. Ka shkuar në 34 numri i viktimave nga virusi. Një 85 vjeçare nga Tirana ka humbur jetën në spitalin infektiv, e konfirmuar me COVID-19 dhe disa sëmundje bashkëshoqëruese. Në 24 orët e fundit kanë dalë pozitiv 20 persona, gjysma e rasteve të reja janë në kryeqytet. 10 në Tiranë, 3 në Shkodër, 3 në Krujë, 2 në Durrës, 2 në Tropoj. Rastet e identifikuara në 24 orët e fundit janë kontakte familjare të disa rasteve të reja në proces hetimi. Është rritur numri i pacientëve në terapi intensive. Po trajtohen 27 pacientë, 6 në terapi intensive, njëri prej tyre i intubuar. 15 persona janë shtuar listës së të shëruarve, duke çuar totalin e të rikuperuarve në 925. Ndërsa ka marrë miratimin e opozitës, PD, LSI, marrëveshja politike mes palëve për reformën zgjedhore nuk ka gjetur dakordsinë e opozitës parlamentare. 38 deputetë të rinj janë drejtuar me një letër Këshillit Politik dhe ambasadores amerikane Kim, përmes së cilës kërkojnë ndryshimin e sistemit zgjedhor dhe votën e emigrantëve. Janë 38 deputetë opozitës së re që kanë firmosur për ndryshimin e sistemit aktual zgjedhor, me lista të mbyllura për deputetë dhe që kanë kërcënuar pas takimit me ambasadoren amerikane Yuri Kim mos votimin e reformës së re, nëse nuk përfshihet kërkesa e tyre. Shprehem qartë dhe prerë votën tonë kundër pazarit të pisë të atyre që kanë marrë peng zgjedhjet prej 25 vite në Shqipëri dhe që kanë dhunuar kuti të votimit me militant partijak. Ambasadorja ju kërkoi votën pro në parlament të draftit? Nuk e mora vesh se çfarë kërkoi, nuk i lam hapësirë kërkesave të saj, ne kishim shkuar për të shprehur qëndrimin tonë korrekt të palëkundur në firmat e 39 deputetët të opozitës. Nuk votojmë asgjë në parlament jashtë asaj që kemi kërkuar prej 15 muajsh që së bashku jemi në atë parlament. Administratë zgjedhore, listat hapura, votë emigrantësh. Këta 38 deputetë në parlament kanë rol vendimtar për të arritur tek numri 84 i votave së bashku me socialistët që reforma e re zgjedhore të miratohet. Ndërkaq për ish-kryeministin Berisha, marrëveshja e mbrëmshme është larg së qenit reforma elektorale e duhur, por vetëm hapi i parë drejt një reforme të plotë zgjedhore me qëllim që vota të numërohet, ashtu siç edhe hidhet. Sipas Berishës, Edi Rama dështoi që administrata militante socialiste e narkoshtetit kishte në dorë administrimin e votës së qytetarëve shqiptar. Ish-kryeministi thekson se një problem madhor që nuk është trajtuar fare është çështja e listave të votuesve të manipuluara 4 vitet e fundit. Ai rikujton qindra e mira banor të fshatrave të Tiranës që janë regjistruar si votues në Bashkinë e Durrësit. Për votën e emigrantëve, socialisti Damian Gjiknuri ka thënë sot se Komisioni i Ri Zgjedhor me një akt normativ me rregulla të posaçme do të mundsojë aplikimin e votës në distancë, e cila do shpërndahet sipas qarqeve përkatëse në llogaritjen përfundimtare të rezultatit të zgjedhjeve në Shqipëri. Por çfarë u arrit nga kjo reformë? Pikat më të rëndësishme të mekanizmit zgjedhor nuk u prekën dhe as nuk ishin pjesë e negociatave. Presioni deri në minutën e fundit më shumë ishte një përpjekje për të kapur afatin e plotësimit të një prej kushteve themelore për vijimin e negociantave për Bashkimin Evropian. Pasi të hënën, Komisioni Evropian do të miratoj kuadrin e negociatave dhe reforma zgjedhore duhej të ishte e miratuar. Shumë zhurmë për asgjë mund të konsiderohet ngujimi i politikanëve shqiptar në tendën e ndërkombëtarëve për reformën e re zgjedhore. Nxitimi dhe kësaj radhe për ta miratuar atë me konsensus për te afatit datës 31 maj, ngjan me të njëjtën sjellje në vite përpara kushteve të integrimit evropian.
Të hënën pas një shtyrie një javore për t'u lënë kohë shqiptarëve, Komisioni Evropian do të miratojë kuadrin e negociatave dhe kjo shpjegon faktin pse teksti i marrëveshjes që u nënshkrua mbrëm ishte në gjuhën angleze. Kjo edhe për t'u lehtësuar përkthimin shteteve anëtare që tashmë kanë në duar vendimarrjen. Në fakt, shtetet anëtare kërkojnë jo vetëm miratimin formal në parlament, por edhe zbatimin e reformës së re zgjedhore përpara se të mblidhet konferenca e parë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian. Before you start with the intergovernmental conference, okay, you have to implement the new election. Para se të nisë konferenca ndërqeveritare, ata duhet të kenë implementuar reformën zgjedhore, duhet të shfaqin rezultate konkrete, po ashtu ndaj korrupsionit dhe trafikut të drogës. Numërimi i votave, procesi vendimtar i çdo dite votimi në Shqipërinë e 30 viteve të fundit do të kryhet nga të njëjtit përfaqësues të partive politike, që janë ndeshur në disa raste edhe fizikisht mes tyre, apo janë akuzuar se kanë abuzuar me votat, sidomos ato të partive të vogla. Po ashtu Partia Socialiste dhe Partia Demokratike kanë ndërruar rolet sa herë kanë qenë në pushtet, duke akuzuar njëra tjetrën në Bruksel për vjedhje apo blerje votash me paratë e kanabisit të mbjellë në përfusha e male. Do të jenë të njëjtin ndërkombëtar që me sa duket do të dëgjojnë të njëjtin refren nga humbësit edhe vitin e ardhshëm. Në Shqipëri janë mbajtur 17 zgjedhje në këto 30 vite dhe është ndërhyrë 12 herë në legjislacionin zgjedhor. Ky volum ndërhyrjesh tregon se zgjedhjet e kontestuara e kanë lënë Shqipërinë shumë prapa në rrugën e integrimit. Dy partitë më dha, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, të cilat e miratuan sistemin proporcional e rajonal me lista të mbyllura për deputet 12 vite më parë, nuk e kishin as këtë radhë në agjendë hapjen e tyre, duke i besuar zarfit të mbyllur në tavolinën e kryetarit. Qeveria e Kosovës ka vendosur që të heqë masat e reciprocitetit ndaj Serbisë. Kryeministri Avdullah Hoti e ka quajtur të rëndësishëm heqjen e këtyre masave dhe theksoi se tani pret reflektime nga Serbia për të ndërprerë veprimet që pengojnë njohjen e shtetit të Kosovës. Një ditë më parë Hoti takoi ambasadorin amerikan në Prishtinë, Filip Kosnet. Pa votat e ministrave të AAK-s, qeveria Hoti ka hequr masat e reciprocitetit ndaj Serbisë. Kryeministri Avdullah Hoti edhe para se të merrte këtë post, kishte premtuar heqjen e masave të reciprocitetit për t'i hapur rrugë dialogut me Serbinë. Hoti pret reflektim të Serbisë karshik këtij vendimi të qeverisë së Kosovës. Janë hequr të gjitha pengesat për dialog për një periudhë të arsyeshme kohore. Dhe nëse dialogu nuk prodhon rezultatet e pritura, ne i ruajmë të drejtën tonë si shtet sovran dhe të mbështetur edhe nga partnerët tonë ndërkombëtar që të vendosim të gjitha masat që i lejohen një shteti sovran. Dialogu udhëheqet nga qeveria e Kosovës, e cila i raporton Kuvendit të Republikës Kosovës. Ka reaguar ish kryeministri Albin Kurti duke e quajtur vendimin e Hotit në shërbim të Serbisë. Një këso shërbimi të mirë, Serbisë nuk ka mundur as vetë Beogradi ta mendoj. Përveç që dialogu do të jetë asimetrik, sepse me reciprocitet të braktisur nga ana e Kosovës, aty pala kosovare hyn si fajtore për vonesën e rifillimit të dialogut, ka shkruar Kurti në Facebook. I dërguari i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajça ka thënë se vendimi i sotëm tregon për kushtimin e Kosovës për t'ju kthyer tavolinës së dialogut. Presidenti Hashim tha që e ka mirëpritur vendimin e qeverisë, derisa kreu i LDK-s Isa Mustafa e ka quajtur hap të guximshëm të qeverisë Hoti. Kryetaria e Parlamentit Vjosa Osmani ka reaguar duke thënë se ta quash reciprocitetin pengesë do të thotë se barazin e konsideron pengesë. Sipas saj, kjo nënkupton se nuk e do vendin tënd të barabartë me të tjerët. Blerta Dalloshi Berisha, Klan Plus, Prishtinë. Ulja e taksave, subvencionet në turizëm, paket për thirrjen e investimeve të huaja, e deri tek rikthimin dhe i profesionistëve shqiptar janë disa nga kërkesat e Këshillit të investimeve për rimëkëmbjen e vendit nga pasojat e COVID-19. Dalin sugjerimet e para për rimëkëmbjen ekonomike nga pandemia COVID-19. Këshilli i investimeve ka kryer fillimisht një anketë tek sipërmarrjet për të mësuar gjendjen e tyre gjatë periudhës mars-maj 2020. Në përfundim të këtij sondazhi thuhet se COVID-19 ka ndikuar në çdo sektor të ekonomisë shqiptare dhe ndër të gjithë sektorët ekonomik, turizmi është më i prekuri me një mbyllje të veprimtarisë deri në 75%. Anketa sjell panoramë të zymt për aktivitetin e disa kompanive ku sfidë në këtë periudhë kanë qenë vështirësitë në pagesën e pagave, mungesa e klientëve dhe likuiditetit.
Për të mbjetuar, shumë subjekte thonë se shohin mundësinë e uljes së kostove, kryesisht duke pushuar nga puna, punonjësit apo duke ulur prodhimin. Por si do të vijë rimëkëmbja? Këshilli i investimeve sjell një grup propozimesh duke ia vënë në tryezë qeverisë. Pas masave shtrënguese, duhet një reformë fiskale me fokus konkurrueshmërinë, stabilitetin, futjen e kapitaleve dhe transparencën në përdorimin e fondeve publike. Hartimi i një reforme fiskale që nxit konkurrueshmërinë e fokusuar në uljen e taksave, që të bëhemi më konkurrent se vendet e tjera të rajonit. Kjo mas të zgjatë të paktën 5 vite, në mënyrë që bizneset të planifikojnë investime afatgjata, normë me ulë taksimi për investimet strategjike. Propozimet janë bërë edhe në bazë të sektorëve, ku për turizmin rekomandohet incentivimi i sektorit në drejtim të zgjatjes së sezonit turistik, përmes ofrimit të subvencioneve në një mas prej 10 deri në 20 euro për ditë për pushues, për pushimet më të gjata se 3 ditë, gjatë periudhës prill-maj dhe shtator-tetor, si edhe hapjen e menjëhershme të kufinëve midis vendeve të Ballkanit Perëndimor, duke përjashtuar detyrimin e karantinës 14 ditore. Rimëkëmbja fokusohet edhe tek rritja e konkurrueshmërisë së produkteve shqiptare në tregjet globale, incentivimi i eksporteve dhe produkteve made in Albania përmes një pakete inkurajuese ligjore për sipërmarrje që mund të jenë konkurruese në tregjet globale, si industria e lehtë përpunuese, fasonerit, tekstilet, këpucë e të tjerë. Me rëndësi në situatën e krijuar pas pandemisë, shikohet edhe hartimi një politike inkurajuese për tërheqjen e investimeve të huaja në Shqipëri, duke bërë përjashtime fiskale për një periudhë 5 vjeçare për ata kompani që plotësojnë kriteret. Mjaft i domosdoshëm në këtë situatë është edhe kthimi në ADE profesionistëve shqiptar, të cilët ndodhen jashtë vendit, dhe për këtë kërkohen politika të duhura. Në rekomandimet në të mirë të rikuperimit të shpejtë të vendit, kërkohet gjithashtu rishikimi tërësor i realizimit të performancës për të gjitha marrëveshjet koncesionare për pasuritë kombëtare të dhëna me koncesion. Mbi 550 familje në fshatrat e Korçës që u dëmtuan nga tërmeti i Qershorit të vitit të kaluar janë ende në pritje të marrjes së kompensimit apo rindërtimit të shtëpive. Banorët tregojnë se kanë plotësuar dokumentat dhe prej muajsh kanë vazhduar ecejaket në zyrat e pushtetit vendor, por pa marrë asgjë. Ka kaluar një vit nga tërmeti që goditi juglindjen mëngjesin e 1 qershorit të 2019 dhe banorët janë në pritje të dëmshpërblimeve. Shumë prej tyre kërkojnë ende riparimin e shtëpive, ndërsa rreth 550 familje nuk kanë marrë kompensimin financiar. Erdhën ata to t'i bëjmë, to t'i ashumë, tha, asgjë s'kanë bërë tash. Kompensime? Asgjë s'na kanë dhënë. Kthej në kokën andej, vinë na shikojnë edhe asgjë të bëj. Ne asin e kërkuar dham. Pak le të them pin gjysmat që unë mora nipi. Kemi vajtur në bashki sa jemi lodhur. Sa u mërzitëm. Le parat kushi qanë që kemi argjuar poshtë e lartë, po na vjen që po tallen me neve. U janë bërë shumë premtime, por për ta nuk është dhënë asnjë zgjidhje. Iku dimi me motor. Po tani më thonë të t'i rregojmë në mars, të t'i rregojmë në prill. Iku dhe marsi, iku dhe prilli, erdhi virusi, ja iku dhe virusi tani në maj erdhi Qershori bëri vitin. Shpitime nuk ka vendor fare. Unë më ka ardhur shpitin majtundës. Duk me qenë të bëjmë lulishte të bëjmë ato, hajde shikoj një fut njerëz këtu, ti themi. Të fut njerëzit brenda. Disa kanë ndërhyrë vetë për t'i rregulluar banesat, nga pamundësia ekonomike kanë marrë para borxh. Erdhi dirama e zura, thasho bëna shtëpitë, çkesa shtator tetor ish brenda. Administratori me bizuri shirat, u detyruam mor borxh bëna shtëpitë. Kur rarat me parë e ndërtuam vetë, morëm borxh e të ndërtuam. Të tjerë rrezikojnë jetën duke qëndruar në shtëpi të dëmtuara. Po banojmë në për divanit brenda, në shtëpi të rënuar, me çati të rënuar, me frikë. Shtëpia është shembur, dyshemia ka ikur fare. Të bjerë dhe internet në të nazar brenda. Akuzojnë autoritetet se kanë zbatuar standard të dyfisht, duke përkrahur banorët sipas bindjeve politike. Gjysmat i vende edhe i kanë ndarë bise, i kanë ndarë. Ky i majt, ky i djathtë. Disa tashmë janë të bindur se nuk do t'i marrin dëmshpërblimet. Më tha i prefekturës putu sa larta, te leka t'i ke dorsa. Na leka. Ku van leka 6 milion? I qas 100 darkë. Ne tashi e morëm veshje, ne nuk marrim leka. Po ne duam të dimë ku van këto lekë. Se këto planifikuan për këtu. Tani ku van, kush i mori? Prefekti i Korçës thotë se shumë shpejt të dëmtuarit do ta marrin kompensimin. Dosjet për një kohë janë në angjesin emergjencave civile,
Është bërë verifikimi dhe atje siç e kërkojnë standardet dhe së shpejti pritet dhënia dhe kalimi në numra llogarisë të banorëve të lekëve sipas vlerësimit që kanë bërë institucionet përkatëse. Nga tërmeti që goditi Korçën u dëmtuan rreth 670 shtëpi, nga këto 115 janë ndërtuar apo riparuar dhe 550 të tjera janë vlerësuar për dëm shpërblim. Për Partinë Demokratike, Bashkia e Tiranës mund të jetë përdorur nga një klan mafios për të pastruar para. Bëhet fjalë për ortakët e kompanisë Eko Tirana që bën pastrimin në kryeqytet, të cilët sipas Partisë Demokratike janë nën akuzë në Itali. Ortakët italianë të kompanisë, miq të Erion Veliaj dhe Edi Ramos, janë vendosur sot nën akuzë për pastrimin e parave të mafjas italiane. Ata kanë përdorur për këtë aktivitet kriminal kompaninë publike të pastrimit të Veronës, Amja, e cila është ortake 49% të aksioneve në kompaninë e pastrimit të Tiranës, Eko Tirana. Kjo kompani u propagandua me shumë bujë si kompania që jo vetëm do ta bënte Tiranën qytetin më të pastër në rajon, por do të ishte pjesë edhe një projekti më të madh për diferencimin e mbetjeve që në burim dhe për grumbullimin e tyre. Demokratët amerikanë kanë mandatuar zyrtarisht zëvendës presidentin Joe Biden si rival të Donald Trump në zgjedhjet presidenciale të muajit nëntor. Joe Biden zyrtarisht rivali Donald Trump në zgjedhjet e muajit nëntor. Ai fitoi garën brenda partisë së tij, asaj demokratike, për të përballur me shefin e shtëpisë së bardhë. Vetë Biden tha përmes Twitterit se i ka siguruar tashmë 1991 delegatët e nevojshëm për të qenë kandidat i demokratëve dhe se do të luftojë për të fituar betejën për shpirtin e kombit. Joe Biden ishte kandidati potencial që pas tërheqjes së Bernie Sanders në muajin prill. Koronavirusi dhe efektet e saj mbi ekonominë, si kurse dhe protestat më të fundit civile në mbar Amerikën, duket se do të dominojnë fushatën e Biden deri në zgjedhjet e nëntorit. Biden, i cili ka shërbyer si zëvendës president gjatë drejtimit të shtëpisë së bardhë nga Barack Obama, e nisi fushatën e tij me humbje në 2 qytete, por fitoi bindshëm më pas fitores në Karolinën e Jugut. Ai triumfoi dhe dominoi debatin e quajtur si super e njëjtja, duke siguruar 10 nga 14 shtete. Ekziston një vend në botë ku ajri është kimikisht i pastër pas një lloji ndotjeje që është prodhuar nga aktiviteti njerëzor. Bëhet fjalë për një zonë në mesin e Oqeanit Atlantik ku nuk ka mundur të arrijë asnjë element ndotës industrial. Ajri më i pastër në planetin tonë mund të thithet mbi Oqeanin Atlantik. Vetëm aty, në një zonë me koordinata të caktuara në jug, atmosfera nuk përmban asnjë pjesës që të jetë rezultat i aktivitetit njerëzor, rrjedhimisht i ndotjes. Zbulimi mbërri nga kërkuesit e Universitetit të Colorados fal analizave të kryera gjatë ekspeditës shkencore Sokrates dhe është publikuar në revistën e Akademisë Amerikane të Shkencave PNAS. Studimi është përqendruar në kampione ajri nga shtresa më e ulët e atmosferës në bord të anijes për kërkimet shkencore Investigator në një zonë mes Tasmanisë dhe kontinentit të ankut në jug të botës. Bakteret e pranishme në këto kampione, të cilat u morën nga ajo pjesë e atmosferës, janë të gjitha me prejardhje detare, që mbërrin pikërisht nga oqeani. Përbërja e tyre ndryshon me vendodhjen gjeografike dhe sipas shkencëtarëve, kjo do të thotë se substancat ndotëse me origjinë njerëzore që mbërrin nga kontinentet nuk udhtojnë për në jug, aq sa për të arritur të ndikojnë në ajrin që thithet në këtë pjesë të planetit. Pra, me sa duket, Antarktida është më e mbrojtur nga udhtimi i mikroorganizmave dhe mikropjesëzave që çlirohen nga kontinentet e banuara jugore. Kështu, Oqeani Atlantik është ndër zonat më të pastra dhe të paprekura të tokës. Ishte një udhtim që më e shumta mund të merrte kritika për thyrjen e kufive e ndet të pahapura i Vitorios Garbit në qytetin e Vlorës, por futja në detin e Palasës desh u shndrua në tragjedi. Vetë publicisti e cilësoi si pakëzim incidentin. Këto janë pamjet e një kamere amatore që ka filmuar momentet e tensionit dhe panikut që kanë shoqëruar publicistin e njohur italian Vittorios Garbi, që ka rrezikuar të mbytej në dallgët e detit jon pranë fshatit turistik të Palasës në Vlorë.
Zgarbin e ka shpëtuar e bia shqiptare Alba. Pas kësaj ai ka vijuar udhëtimin nëpër Shqipëri, i shoqëruar nga kryebashkiaku i Vlorës Dritan Leli. Tutto perfetto, il momento migliore è stato... Dola më i mirë se më parë, asgjë serioze, pasi vajza ime Alba më ndihmoi të dilja nga uji, një pagëzim shqiptar. Sono uscito più forte e più nudo di prima. Gëzon shëndet të plot, sapo kemi vizituar Butrintin, Sarandën sigurisht, Qirokastrën dhe sapo mbaruar vizitën tonë në Tepelen dhe jemi duke udhëtuar drejt Beratit. Në këtë mënyrë Vittorio Zgarbi, personazhi kontrovers i televizionit italian, ndryshe nga bashkëdhetarët e tij, ka mundur që të thyejë masat e ndalimit të udhëtimit, për të cilat ai është shprehur publikisht kundër. Pas shumë vitesh në verën e vitit 2017, vajza e tij Alba Zgarbi u shfaq krahas të jatit në një set fotografik për revistën italiane Ki. Në shkollë që thonë ua me vërtet si është e mundur që ka një vajzë gjysmë shqiptar, gjysmë italiane, pyesin, domethënë kuriozon për këtë gjë. Nuk dua të piketojmë si bjeti, dua që njerëzit të njohin për atë që unë jam. Kjo është negative, do thoja, të mira pastaj ka plot. Nderuar televizionistë, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion. Lajmesh, faleminderit që na ndoqët bashkë. Ne takofshim në edicionin e fundit informativ.